Maqedonia nuk do të marrë datë dhe as që do të përmendet në konkluzion në samitin e Saintes dhe së Premtes që do të mbahet në Bruxelles. Kjo për shkak se Maqedonia nuk do të jetë as pak në agjendën e takimit të liderëve europian të enden. Raportuesi në Parlamentin Europian për Maqedoni Richard Tovit, një ditë më parë vlerësoi si dëshpërues informacionet nga Luksemburgu se shefat e diplomacive të vendeve anëtare të Bashkimit Europian në takimin e sotëm nuk kanë miratuar konkluzione formale për progresin e Maqedonisë drejt Bashkimit Europian, por sa edhe homologët e tij janë të vendosur që të vazhdojnë me përpjekje që sa më shpejt të fillojnë bisedimet aderuese. Kjo është më e mirë se sa bllokimi i ri nga ana e Greqisë, u shpreh Hovit. Edhe zëvendës kryeministri për çështje europiane Fatmir Besime ishte i prerë në këtë temë. Duhet të tregojmë publikisht se në këtë këshillë europian nuk ka për të pasur datë për fillimin e bisedimeve. Arsyet janë të thjeshta se konkluzionet e caktuara në dhjetor për Maqedoninë nuk janë përmbushur. Dhe kushtohet pyetja se kush është përgjegjës, unë do të thosha institucionet tona, ka theksuar Fatmir Besimi, zëvendës kryeminist për çështje europiane. Nga ana tjetër, Serbia do të fillojë bisedimet për antarësim në Bashkimin Europian më vonë deri në janar të vitit 2014. Ministrat e Punëve të Jashtme të vendeve anëtare të Bashkimit Europian harmonizuan konkluzionet për samitin e radhës të Këshillit të Europës, ku theksohet se Serbia më së voni deri në vitin 2014 do duhet zyrtarisht të fillojë bisedimet për antarësim në Bashkimin Europian. E njëjta vlen edhe për marrëveshjen për stabilizim dhe asociim me Kosovën, bisedimet do të zhvillohen paralelisht me bisedimet e Serbisë.